Zogu i Tiranës flet për të dashurën e re, jam i fiksuar pas. Hermes Nikaj, i njohur si Zogu i Tiranës, para pak ditësh tëroqi vëmendjen me një foto ku shfaqej në shtrat me një vajzë që nuk ishte e dashura e tij. U përfol se prezantuesi është ndar nga e dashura Angela dhe me sa duket, është e vërtet. Në një intervist, Hermes tha se ka nisur lidhjen e re pasi dha fund historisë me Angelën, ndërsa nuk tregoi arsyet e ndarjes me të. Rreth vajzës së re që ka në krah, Hermesi nuk pranoi të tregoi më shumë për të, duke u shprehur se nuk i pëlqen të flasë rreth jetës së tij private. Unë nuk dua të flas më për jetën time private si më parë, por tashmë jam i lumtur, di të them se jam i fiksuar pas biondeve, tha Hermes.